Pas ditënës së entes në pedonalet e qytetit të Shkodrës, u zhvillua sfilata simbolike mode me fëmijët me aftësi ndryshe, e cila u quajt edhe ne jemi të bukur. Fëmijët sfiluan duke u argëtuar si model në pistën që ishte vendosur për ta dhe publiku nuk i kurseu duart rokitjet. E kanë organizuar këtë sfilatë simbolike, jo vetëm për marktu fëmijët, por edhe me kanë qenë vëmendës fëmijët, për me tërheqë vëmendjen nën institucioneve aty në persona që kanë mundësi me ndihmë si familjen, me mbështesë sa më shumë këta familje, këta fëmijë, sepse për fatin e keq edhe mund ta them që në shumë kopsha bashkolla këta fëmijë nuk ka se pranohen, pra ne ata me tërheq vëmendjen që ata fëmijë kanë nevojë për mbështetjen tonë institucioneve. Organizatorja Alma Prendi u shpreh se ky aktivitet kishte si qëllim jo vetëm argëtimin, por edhe sensibilizimin për shoqërinë dhe institucionet që t'u japin më shumë vëmendje nevojave të shumta që kanë fëmijët dhe familjarët e tyre. Mesazhi i këtij aktiviteti është ndrollë parë me u dhënë zemër prindve, që pavarësisht se jetojnë për çdo ditë me atë kushtin që u ka caktuar natyra për me pas fëmijë me aftësi ndryshe, por gjithsesi këta fëmijë janë si tanë tjertë dhe kanë nevojë jo vetëm për me mbështetje, edhe për me ndihmu. Shkollat janë shtë shkolla tredhetori dhe disa fëmijë të qendrës Bambin Vaudejs. Ky aktivitet erdhi në organizimin e Ekomendjes dhe Shoqatës Rrezë dhe Shpresë. Të ftuarit ishin si nga fushët e artit dhe sportit. Pjesëmarrës në këtë sfilat ishin fëmijët e shkollës tredhetori dhe Shoqatës Rrezë dhe Shpresë.